Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmët, në emisionin e sotëm do të flasim për iniciativën e një grupi profesionistësh në fushën e mjekësisë veterinare, të cilët bashkuan energjitë e tyre për të çelur një spital veterinar. Mbi të gjitha ata i bashkon dashuria që kanë për katër putrakët. Ata sot drejtojnë dhe punojnë në spitalin Vet Hospital Tirana, i vendosur në një nga zonat më atraktive të kryeqytetit. Për më shumë na ndiqni në intervistat ekskluzive që dhan ata që drejtojnë dhe punojnë në Vet Hospital Tirana, një institucion shëndetësor veterinar i ndodhur në zonën e liçenit artificial të Tiranës. Sot i marrim mirë se gjetëm në spitalin veterinar Vet Hospital Tirana. Sot Lorenz, mirë se erdhi. Faleminderit për mikpritjen. Pyetja e parë është logjike për të gjithë ju që punoni në biznese private. Si u lindi ideja për të çelur një biznes të tillë? Kishit një lidhje të mëparshëm me sektorin e veterinarisë apo ishte një domosdoshmëri e ekonomisë së tregut? Unë po e nisë që nga fillimi, dhe më thënë, unë edhe kur kam qeni vogël, në familjen time unë kam pasu gjithmonë qenë. Edhe jemi rritur me këtë frymën e animal lover, dhe më thënë, dashurisë për kafshët. Unë në vitin 2005 fillova fakultetin e mjekësisë veterinare në Universitetin Bujësor të Tiranës, i cili ndodhet në Kamës. Në vitin 2010 mbarova studimet e mia dhe pastaj fillë në basë mbarimit të universitetit vazhdova të punoj në profesionin tim, në mjekësinë veterinare, në veterinari, në kafshët e vogla, në small animal, në qenë edhe në mase, gjithashtu edhe në kafshë egzotike, pak informacion, por kemi punuar. Pastaj mora shkas, mas një periudhe 4 vjeçare pune, me një goxha eksperiencë dhe duke marrë shkas edhe nga pacientët dhe nga klientat tanë, dhe më thënë edhe një grup prej 4 veterinerësh vendosëm që të kishim qendrën tonë profesionale, një spital veterinar të cilin vendosëm edhe që ta quajmë Vet Hospital Tirana. Po, zoti Marvin, pse pikërisht zgjodhët këtë vend ku jemi ne tani për të ndërtuar spitalin tuaj veterinar? Kjo jo vetëm për faktin sepse unë jam edhe nga kjo zonë, unë jam edhe nga Sauku, por edhe pozicioni, normalisht duhen para se të hapni një spital veterinar duhet të ishte vizibël nga të gjitha anët. Një edhe duhet të kishte edhe funksionin për shkak edhe të zhurmave që të ishin të anashkalume, dy edhe pozicionimi dhe vizualiteti i spitalit në këtë zonë ku jemi neve është perfekt, për shkak edhe tunazës madhe dhe jemi direkt mbrapa liçenit that, mund theme në një nga zonat më luksoze të Tiranës. Po, zoti Marvin, a kishit vështirësi fillimisht ekonomike kur çelët vitin e parë këtë spital veterinar? Normalisht kishim probleme ekonomike, por me mbështetjen e familjeve tona dhe një spun të shumë të madhe, një forcë të madhe edhe nga klienta tanë që na kërkonin, ato na nxisin që të hapim edhe një qendër spitalore siç hapim, nuk e morëm shumë për bazat anën ekonomike. Po, viti i parë i funksionimit të spitalit tuaj veterinar Vet Hospital Tirana, si ishte? A kishit të njëjta shërbime apo Vet Hospital Tirana në 2 maj, në momentin e parë që është hapur, ka funksionuar gjithmonë 24 orë në shërbim të pacientëve tanë dhe të gjitha problematikeve dhe pyetjeve nga klientat tanë, domethënë nga pronarët e qenve, edhe të maceve. Neve kemi pasur një funksion 24 orë dhe që në momentin e parë kemi dhënë një shërbim kompleks, do më thonë, që nga analizat e gjakut, që nga grafia digitale, që nga anestezia inhalatore, dhe të gjitha shërbimet e tjera spitalore të mirë fillta. Po, zoti Marvin, ju keni qenë shumë i kujdesëm në disa ditë për para se ne të përgatisim këtë emision së bashku, më keni mshuar faktin se ju jeni disa bashkë aksioner, na të tregoni të qka më shumë për këtë bashkëpunim që keni ju dhe me mjekët e tjerë kolegë tuaj. Ne jemi 4 mjekë, është doktor Emrea Slani, cili është nga Turqia, nga Ankaraja, është Erko Prifti, është Martin Lazani, jam edhe unë Marvin Braja, të cilët nga pasioni që kishim për profesionin, për pacienta tanë, edhe një marrëdhënie për 4 vjetë që vendosëm, ishte simbioz, ne nuk mund të jetonim pa ato, edhe ato si kundër donin shërbimet tona profesionale, neve vendosëm të 4 bashkë që të hapnim në spital veterinar, të cilën e quajtëm Vet Hospital Tirana. Deri tani, në momentin që bëjmë këtë intervistë së bashku, si ka qenë ecuria e punës në spitalin tuaj veterinar? Neve jemi shumë të kënaqur. Jemi shumë të kënaqur, punojmë shumë, jemi 24 orë, por satisfaksioni më i madh për neve është që pacientat tanë janë të kënaqur, edhe neve jemi shumë pjesës së diagnozave përse i përket problematikeve që kanë 4 putroshit. A keni një shtrirje gjeografike më të madhe se sa qarku i Tiranës përsa i përket pacientëve që drejtohen spitalit tuaj Vet Hospital Tirana? Mund të them që në gjithë Shqipërinë, përveç kësaj kemi edhe klienta. Kemi shumë pacienta që janë edhe maca nga Kosova, nga Malizi, edhe nga Maqedonia.
Po, përsa i përket rasave të qenve që i drejtohen për kurim spitalit tuaj, që nda thoni, a ka një shumë lëshmëri rasash dhe që po dominon kote e fundi, si mas të ndështrimi tuaj? Përsa i përket shumë lëshmëri së rasave, mund të të them edhe me hapjen e Shqipëris, dhe më thëmë, edhe me vizat është me e letë që të uftohet jashtë edhe kemi një shumë lëshmëri rasash, sidomos 5 vitet e fundit. Këto 5 vitet e fundit mund të them gjithë rasat që ekzistojnë në botë i kemi në spitalin tonë. Edhe diçka tjetër që më bëri përshtypje ditë më parë, ju më thaftë që çdo person i stafit tuaj është edhe i zoti i një katër putraku. Patjetër, mos themi 2 ose i 3. Un kam 3 qen për veten time, kam edhe një mase. Doktor Emreja ka 1 qen, Erko ka 1 qen, doktor Martini ka 1 qen. Kemi të gjithë. Dhe si e shikoni të ardhmen tuaj të përbashkët së bashku me 3 kolegët e tjerë? Bashkë me kolegët tonë, e ardhmja normalisht e ardhmja është goxha e mirë. Jemi, do më thonë, neve kemi predispozicionin që të mësojmë shumë. Neve gjatë gjithë kohës jemi në konferenca, gjatë gjithë kohës jemi në seminare jashtetit, gjithashtu edhe në Shqipëri, jemi të hapur. Gjatë gjithë kohës jemi të hapur. Neve udhtojmë shumë edhe jashtë. Po, dhe cilat janë ato shërbime që kryen ju aktualisht për 4 putrakët? Unë mund të them që të gjitha, duke fillu që nga operacionet e indeve të buta, që nga operacionet ortopedike, duke fillu edhe nga operacionet shumë tralla që janë bërë në Shqipëri, kemi shërbimin e hotelerisë, të cilën kemi 15 dhoma që janë ekstra lartë, gjithashtu kemi edhe shërbimin e shëtitjes qenve, sepse ne jemi në një zonë që dihet frekuentohet nga gjithë Tirana, edhe neve i shëtisim nga liçeni artificial, nga parku, gjithashtu kemi edhe dog training, nga një profesionist që është doktor Erko, i cili ka bërë specializimin në Ankara. Zoti Marvin, mund na informoni pak edhe për televizionin e emisionit Gjurmët dhe për sektorin e reanimacionit që keni këtu në spitalin tuaj veterinar? Po, kjo është arsye pse neve u munduam që të hapim një qendër të madhe spitalore edhe për vetë faktin sepse të shtruarit dhe diagnozat të caktuar duhet një shërbim që është 24 orë, sepse frekuenca e ilaçeve, frekuenca e antibiotikeve, frekuenca e serumeve duhet që të jetë gjatë gjithë kohës, do të thotë edhe në 2 të mëngjesit, edhe në 4 të mëngjesit, edhe në 11 darkës, edhe në 12 darkës. Gjithashtu presim edhe emergjencat me një doktor profesionist i cili është 24 orë në spital. Gjithashtu edhe të shtruarit kanë 24 orë shërbim. O, zoti Marvin, këtu i ka ardhur fundi pjesës së parë, në pjesën e dytë të emisionit Gjurmët do të jemi me të tjerë mjek që kontribuojnë në spitalin tuaj veterinar, Vet Hospital Tirana. Shumë faleminderit dhe shifemi më tutje. Të nderuar të shikues të emisionit Gjurmët, ndodhemi në ambientet e jashtme të spitalit veterinar Vet Hospital Tirana. Në këtë moment do të intervistoj menaxherin e këtij spitali, ajo është Zonjusha Eris Mata. Zonjusha Eris, mirë se gjetëm. Përshëndetje, faleminderit dhe mirë se keni ardhur. Kontakti i parë i pacientëve katër putror me të zotët e tyre është pikërisht me ju. Ju jeni personi që i prisni, i mirë prisni dhe pasaj i përcjellni në reparte të ndryshme të spitalit tuaj. Pse i drejtohen pikërisht? Po, pse i drejtohen pikërisht spitalit tuaj pacientët? Atëherë, Vet Hospital Tirana është një nga institucionet më të reja veterinare, një nga komplekset më të reja veterinare. Ka shumë arsye për të cilat, domethënë, ne jemi të përzjedhur nga një pjesë e mirë e katër putroshve të Tiranës. Një ndër arsyet më të para mund të përmend faktin që ne të gjithë kemi një marrëdhënie shumë të ngushtë me katër putroshët. E gjithë stafi jon ka nga minimalisht një katër putrosh në shtëpi dhe e ndjejm vërtet arsyen sepse ata vinë këtu. Ne ndjehemi shumë të afërt me ata, dim se si ti trajtojmë, dim për çfarë ata kanë nevojë, edhe për mikpritjen se si mund t'i mirpresim. Një arsye tjetër shumë e rëndësishme është standardi që ne ofrojmë. Vet Hospital Tirana është kompleksi veterinar në Shqipëri i pari i cili ka arritur standarde vërtet të larta europiane. Duke filluar që në fillimin e hapjes ose e lançimit të këtij institucioni, ne kemi ofruar teknologjinë më të re europiane, kemi ofruar të gjitha aparaturat më të mira europiane. Duke u nisur që nga këtu, standardi që ne kemi ofruar ka arritur gjithashtu edhe standardin e shërbimit veterinar në Shqipëri. Ne ishim fillimi i këtij standardi dhe tani Shqipëria po mundohet që të na ndjekë ne duke rritur standardet në të cilat ne e kemi lançuar shërbimin veterinar në Shqipëri. Thotë kjo zërin Sheris, do me thënë që ju vazhdojnë i punën me standard bashkimit Europian, apo? Të gjitha shërbimet që këtu ofrohen janë shërbimet të cilat mund të krahasohen lehtësisht me shërbimin veterinar në Europë edhe në botë. Po eksperienca juaj këtu kur zëfir
tillë me çelën e këtij spitali? Eksperjenca ime në fushën e veterinarisë nuk ka filluar që në lançimin e këtij spitali. Marrëdhënia ime me këtë fushë ka rreth 3 vite, por që në fillimin e këtij hapjes së këtij kompleksi veterinar, un jam këtu, domethënë bashkë me gjithë stafin për të bërë më të mirën tonë. Atëherë zonjë Sheris, a mund ta shoqëroni edhe në ambientet e brendshme të spitalit tuaj Vet Hospital Tirana për të bërë me dije edhe teleshikues të emisionit Gjurmët? Sigurisht që po, urdhëron brenda. Faleminderit. Atë Eris, jemi në ambientet e brendshme të spitalit tuaj. Na tregoni pak ambientet e para me të cilat takohet pacienti. Ky është holli i Vet Hospital Tirana. Në krahun tuaj të majtë ju keni vendin e akomodimit të klientëve në momentin që ata presin për ndonjë rezultat analizash apo për doktorin. Në krahun tim të djathtë kemi këndin e aksesorëve, le të themi, të dyqanit, mini dyqanit të vogël për ushqimet, aksesorët dhe të gjithë elementët e nevojshëm për rutinën e tyre të përditshme. Më pas kemi ambientin e recepcionit. Kjo është shumë e rëndësishme, është marrëdhënie, një ndër marrëdhëniet e para që klientët kanë me Vet Hospital Tirana. Këtu merret informacioni kryesor për të gjithë funksionimin e këtij kompleksi. Më tej ku do na çoni të shikojmë? Më tej, atëherë në krahun ton të djathtë dhe të majtë njëkohësisht janë dy dhomat e ekzaminimeve. Atëherë Eris, nga rëndësia këto dy dhoma ekzaminimi kanë të njëjtën rëndësi? Kanë të njëjtën rëndësi, këto janë dhomat e para të ekzaminimit ku bëhet ekzaminimi i katër putrosheve, sigurisht që përdoren në funksion të klientëve dhe të pacientëve tanë. Janë ambientet e para ku doktorët bëjnë ekzaminimet dhe janë funksionet kryesore për të vënë diagnozat e para për specifikat të nevojshme. Unë mund t'ju tregoj më në detaje se si funksionojnë. Do sa më tej, ku do të shoqëroni? Mund t'ju shoqëroj në klinikën kryesore dhe më të madhe të Vet Hospital Tirana, gjithashtu në laboratorin e spitalit. Vazhdojmë. Atëre, Eris, ndodhemi në një tjetër ambient, po? Është një ambient tjetër i Vet Hospital Tirana, është ambienti i laboratorit. Këtu bëhen të gjitha ekzaminimet kryesore pas ekzaminimit fillestar që bëhet në dhomat e ekzaminimit. Këtu janë të vendosura të gjitha aparaturat teknologjike, të cilat janë të nevojshme për funksionimin dhe diagnostifikimin. Pak më tutje, sala operacion. Tutje kemi salon e kirurgjis. Për gjitha këto mund të shpjegojnë doktorët më në detaje për mirë funksionimin. Të ndëruar të lëshikues të emisionit Gjurmë, në të moment e ndodhemi me mjekun veterinar, Martin Lazani, ndodhemi në salën ku janë instaluar një mori aparaturash. Zoti Martin, mirë se të gjetëm. Mirë se erdhe. Atë e nashpigoni pak në këtë salë, cila quhet sala e laboratorit. Qëfar aparaturash janë instaluar këtu? Okay, këtu janë aparaturat bazë për funksionimin e një spitali veterinar. Duke filluar që nga mikroskopi, mikroskopi është i lidhur në video, do të thonë çdo lloj pamje që unë shikoj kalohet në kompjuter që mund ta shikojë edhe klienti. Më tej është biokimike që shërben për analizat e mëlçisë, veshkave, sheqerit, gjithë parametrat biokimik të trupit. Është full automatike që do të thotë gabimi njerëzor në këtë makineri është pothuajse zero. Çdo gjë programohet në kompjuter dhe makineria në mënyrë automatike bën thith gjakun, thith reagentë dhe çdo gjë bëhet komplet e kompjuterizuar. Sa kompjuteri pas nesh? Kompjuteri pas nesh është i vetmi në Shqipëri, është Siari, kompjuter radiografi, radiografia digitale. Do të thotë, bëhet shkrepja e grafisë, kjo makineria këtu bën leximin, çdo gjë del me rezolucionin më të lartë në kompjuter. Domethënë çdo lloj problemi në kocka, në organet brendshme dhe në kompjuter. Martin, do të dëshiroja që për teleshikues të emisionit Gjurmët na tregoni edhe një sallë tjetër shumë të rëndësishme që është salla operacioneve. A shkojmë bashkë? Po. Kjo është salla operacioneve. Që mund të tregoni për salën e operacionit? Në salën e operacionit janë dy makinerit më të rëndësishme. E para është sterilizatori, sterilizatori është me vakum, që do të thotë është klasa më e mirë e sterilizatorëve në rang bashkimi evropian. Do të thotë edhe ajri që futet brenda thithet i gjithë, sterilizohet, rifutet. Që do të thotë çdo lloj bakteri, virusi, spori është i vrarë. Në momentin që veglat e operacionit dalin, janë komplet sterile. Kjo është shumë e rëndësishme për të evituar infeksionet operatore. Nga krau tjetër kemi anestezinë inhalatore, edhe kjo një risi në Shqipëri.
që bëhet anestezia me gaz. Deri para pak kohësh, problemet anestetike nga anestezia injektabë kanë qenë shumë problematike në Shqipëri. Që do të thotë, një qen i vjetër e ka të vështirë të rikuperojë nga anestezia injektabë, kurse anestezia inhalatore është shumë e sigurt. Do të thotë, qeni vetë në gjumë, mbasi mbaron procedura operatore, kalohet oksigjen dhe qeni ngrehet direkte, që nuk jep problemet postoperatore të anestezis. Gjithashtu këtu kemi edhe aspiratorin, momenti që kemi masat mëdhaja, uj, qelbi, shplar, të bët lavazhet abdominale e tjera me radhë, kjo bën thithje në gjithë papastërtive në mënyrë që të bëhet një procedurë sa më e shpejtë. Sa më shpejt, po që procedura aq më pak e rrezikshme. Gjithashtu është edhe elektrobisturia, kur janë tumore masive, rrjedhe të mëdha gjaku, plag, papiloma që do të hiqen e tjera me radhë. Doktor Martini, na tregoni pak, me që jemi në emisionin gjurmë, na tregoni pak edhe për personin tuaj, si mund ta përmbledhni eksperiencën tuaj në mjekësinë veterinare. Okej. Okay. Unë kam mbaruar fakultetin veterinar këtu, kam bërë një specializim në Vienë, kam po bëhet viti 6 që punoj vetëm me kafshët e shoqërimit dhe jam dhe në procesin e doktoraturës, besoj diku nga prilli ose maj do shkoj për të mbaruar doktoraturën në Universitetin e Milanës. Po për faktin që këtu në spitalin vet, Hospital Tirana, keni në si primare kolegialitetin, që mund të thoni? Tu ne çdo gjë bëhet në kooperim, që do të thotë ne koordinohemi shumë mirë me njëri tjetrin. Një për çdo rast këtu bëhet një konsult, sepse normalisht katër sy janë më të mirë se dy, katër mend janë më mirë se një. Kështu që për çdo rast ne konsultohemi. Fokusi më shumë është në internal medicine, në sëmundjet e brendshme, në diagnostikën. Por gjithsesi çdo lloj diagnoze që këtu vëhet, çdo lloj procedure që këtu bëhet është e konsultuar paraprakisht. Të falenderoj. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues të emisionit gjurmë, në këtë moment ndodhemi me një tjetër mjek veterinar të Spitalit Veterinar Vet Hospital Tirana. Ai është mjeku turk me emrin Emre Aslan. Doktor Emre, mirë se të gjetëm. Faleminderit. Atëherë, pyetja e parë për ju është, ju jeni një shtetas turk, por si u gjendët në Shqipëri dhe si filluat punë këtu në Spitalin Veterinar Vet Hospital Tirana? Okay, so the first question is, you came from Turkey, and how did you find yourself in Albania, and how was your first experience here? Okay, so I was invited to work in Albania in another hospital, and 5 years ago I came and worked 4 years there, and after all me and my colleagues see like there's many things going wrong ethically, so we decided to open our own hospital. Atëherë, 4 vite më parë pata një ftesë nga një spital tjetër veterinar për të punuar në Shqipëri. And we were working with our colleagues there, and then we see there is needs for another hospital, a proper hospital, and we decided to open Vet Hospital Tirana. Pas eksperiencës me gjithë kolegët e tjerë të mi atje, pam që kishte nevojë vendjon për një spital tjetër veterinar të një cilësia më të mirë. Kështu që vendosëm që të hapnim spitalin Vet Hospital Tirana. Po, desha ta pyes doktor Emren edhe për eksperiencën e tij jo vetëm në Shqipëri si mjek veterinar, por edhe në vendin e tij të origjinës në Turqi. I want to know about your experience in veterinary, not only in Albania, but also in your country, in Turkey. Yes. I was working in Ankara, one of the best clinics, and I stayed there quite long. When I have this invitation to move to Albania, first I think about that one. Okay. Ka punuar një nga spitalet më të mira veterinare në Ankara për disa vite dhe ka pasur gjithë eksperiencë atje. Pasi pati ftesën për të ardhur dhe për të punuar në Shqipëri në të njëjtën fushë, është dashur të mendohet gjatë për këtë pjesë. Po. Dhe deri tani si është dukur Shqipëria? Kemi një parafrim të madh kulturash Shqipëria dhe Turqia, sipas jush? And till now, how do you find Albania? Do you think there is a difference or a customs in our cultures? About our cultures, no, there is no difference at all. and I feel like really like in my home. And now I feel like Tirana is my city and Albania is my country. Sa i takon pjesës së kulturës, nuk ka pothuajse asnjë ndryshim dhe tashmë ndihet që Tirana dhe Shqipëria është qyteti i tij në shtëpia e tij, kështu ndihet tamam si në shtëpi. Të shkëlqyer Drim. Shumë faleminderit. Doktor Erko, mirë se të jeta në Spitalin Veterinar Vet Hospital Tirana.
Mirë se erdhët, faleminderit. Pyetja për ju është në lidhje me stafin që punon këtu. Keni standarde në përzgjedhjen e stafit që punon në spitalin tuaj veterinar dhe cilat janë këto standarde? Atëherë, sigurisht që ka standarde. Standardet kryesore janë i pari dhe i padiskutueshëm është të doj kafshën. Një pyetje tjetër që neve bëjmë zakonisht personave që kanë dëshirë të bashkohen me ne, grupit tonë të mjekëve, është nëse e mendojnë njëherë për të pasur një kafshë në ambientet e shtëpisë tyre. Dhe nëse, vëllë le të themi, nëse ata janë pozitiv karshi kësaj pyetje, sigurisht që rriten shanset që ata të jenë të punojnë me ne, kur i thonë. Arsye logjike e kësaj përzgjedhje është sepse nuk bën sens që ti jesh mjek veterinar dhe nuk ke një kafshë në shtëpinë tënde. Sepse e përkthyer ndryshe, nuk mund ta kuptosh ndjenjen e pacientit dhe aq më tepër të klientit që ka një pacient në shtëpinë e tij, sigurisht në kurimin post. Në këtë kuadër, cila është eksperjenca juaj si mjek veterinar? Jo vetëm në këtë spital, në vetë Hospital Tirana, por edhe qysh nga shkollimi juaj i lartë? Atëherë, që nga mas shkollimit tim të lartë, mas diplomimit, kur i thonë, kam punuar në shumë sektor, në sektorin e derave, për një periudhë caktuar, në sektor pularie, për një periudhë, kam punuar në depër farmaceutike, veterinare, kam kaluar goxha punë derisa më pas u alokova, u fokusova tek kafshë shoqërimit prej 8 vite, tashmë 8 vite. Më pas, duke qenë që mjekësia veterinare ka deg goxha të gjëra për të zgjedhur, personalisht unë u tërhoqja, më tërhoqi ideja e të pasurit, ide rreth sjelljes të kafshë shoqërimit, maceve dhe qenve. Është një shkencë më vete, kërkon dedikim të përcaktuar dhe ndihmon jashtëzakonisht shumë në përcaktimin e problemeve shëndetësore të kafshëve tona. Një fushë tjetër që unë prap jam tërhequr, jam mbuluar, kanë qenë trajtimet e kafshëve ekzotike, kryesisht hamster, kavje, zogjtë ekzotik, papagaj, kanerina, të cilët dhe këto janë një fushë goxha interesi për të studiuar për Shqipëri. Kultura për këto, le të themi, 8 vite ka filluar të rritet dhe themi që jemi në rrugë të mbarë. Doktor Erko, po për rastet e sëmundshmërisë të këto 4 putrak mëse shumëti, për shumë për trajtimin me antiparazitar, ku konsiston ai dhe sa i rëndësishëm është për këta kafshë shtëpiake? Po, pyetje sakt. Kryesisht, neve parandalojmë duke aplikuar antiparazitarët. Ka protokollet mirëfillta se si dhe qëfar dhe cili produkt dhe qëfar kombinimi duhet bërë me antiparazitar për të shmangur shumë smundje. Kryesisht janë smundjet infektive, që janë nga neve i quajmë ektoparazit, parazit të jashtëm, që janë aplikohet në format të ndryshme, normalisht, por sigurisht është edhe për parazit të brëndshëm, që janë endoparazitet. Të gjithë sigurisht këto mbulojnë një gamë të caktuar antiparazitarësh, pjesë më të madhe le të themi, dhe janë goxha pozitive në parandalimin e smundjeve që kafshët janë të shëndetshme për periudhat, kryesisht për periudhat pranverë vjeshtë. Doktor Erko, në mënyrë më specifike, a mund ta tregoni pak edhe për funksionimin e urgjencës, pra shërbimit 24 orë, si e kryeni ju atë? Për raste specifike, shërbimi 24 orë për raste specifike është që në momentin që ne mbyllim një orar, kemi një orar tonin, që është 8 e mëngjesit me orën 9 të darkës. Mbas në orës 9 të darkës, neve përgatisim zonat caktuara të spitalit tonë, me medikamentet, me protokollet caktuara për urgjenca, duke nxjerrë një mesatare të urgjencave. Dhoma aksidenteve ka medikamentet e aksidenteve, dhoma e helmimeve ka, le themi, gamën që në momentin e urgjencës neve përgjigjemi shumë shpejt. Qëndron një mjek 24 orë, sepse kuptimi ky është, ti qëndrosh në kokë atë, le themi, 12 orëshin e parë, por gjithmonë i rekomendojmë klientët tanë që pavarësisht 12 orëshit parë që shumë e rëndësishëm i ndërhyrjes me fluidoterapi dhe me qetësusa, 72 orë është gjithmonë limiti i daljes nga rreziku për shumë arsye. Kryesisht i kemi emergjencat me aksidente nga makinat. Rastet që paraqitet më shpesh. Rastet më të shpeshta. Kemi dhe neglizhencat nga familjarët, duke qenë që duhet them që
ka qenë, le të themi, helmuar që në mëngjes ka pritur hëse e kalon vet, hëse e kalon vet, ndërkohë që ai është dehidratuar me kalimin e minutave, jo të orëve, dhe ka ardhur në gjendje kome në momentin e fundit këtu. Jemi munduar, do të thënë, me gjithë forcat, me gjithë le të themi pikpamjen fluidit terapisë, analizave të menjëhershme që pjesë më të madhe të shpëtojnë. Atëherë zonjë Sharisi, jemi duke shkuar për tek ambientet e hotelit. Është pritur në ambientet e hotelit. Hoteli i qenëve dhe i maceve është i akomoduar në katin e më poshtëm të godinës. Mund vazhdoj. Atëherë Eris, jemi duke shkuar në katin tjetër ku është hoteli i qenëve dhe i maceve, po? Ku është i akomoduar hoteli i qenëve dhe i maceve? Ti shikojmë me radhë, okay? Vazhdojmë për në hotelin e maceve fillimisht. Eris, atëherë ndodhemi këtu në ambientet e hotelit për macet. Mund ta tregoni diçka më shumë? Ky është ambienti i hotelit të maceve, është vendi ku falet më shumë për këdhelje dhe dashuri në gjithë godinën tonë. Cilat janë kushtet që të zotët e këtyre maceve i sjellin te hoteli juaj? Pse i sjellin këtu? Siç mund ta shikoni, ky është një ambient i hapur, ne nuk kemi preferuar që të ti mbaj macet në një ambient të mbyllur, ato jetojnë të lira për sa kohë që janë të akomoduara në hotelin ton, bën një jetë sociale bashkë edhe me macet e tjera dhe ndjehen si në spinën e tyre. Pra, të zotët e tyre janë të angazhuar me punë për ditë, pra për këtë të pyeta, pse i sjellin, pra janë largohen disa ditë nga shtëpia, po. Përgjithsisht ndodh në rastet e festave, në momentin që ata largohen për festa, po, gjithashtu është edhe pjesa e kujdesit ditor, domethënë është në funksionim edhe për qenët edhe për macet. Këto mace që janë aktualisht këtu janë të familiarizuara, besoj me njëra tjetrën? Sigurisht që janë të familiarizuara, siç edhe mund ta shikoni, jetojnë të lumtura me njëra tjetrën. Të nderuar të shikues emisionin Gjurmë, ndodhemi përsëri në ambientet e brendshme të Vet Hospital Tirana, kësaj radhe përpara se të hymë në hotelin e qenëve. Atëherë Eris, çfarë vajson në ky sektor për spitalin tuaj? Kjo është një pjesë goxha e rëndësishme, sepse përfshin akomodimin në rastet kur familjarët e tyre e kanë të pamundur për arsye të punës, të angazhimeve ditore, apo për arsye të pushimeve që ata mund të kenë planifikuar. Sa numri dhomave këtu? Fillimisht, në momentin kur është bërë plani i Vet Hospital Tirana, është menduar që ne të kemi 30 dhoma, por duke qënë se hapsira që ne kishim për 30 dhoma, nuk ishte mjaftueshme, dhe kushtet të cilat ne kërkonim që ta arrinim, na detyruan që ta limitojmë numrin e tyre në 15 dhoma. Kjo për arsye se cila nga dhoma duhet të ketë hapësirën e nevojshme për akomodimin e një katërputroshi, në këtë rast një qeni, dhe sepse një nga arsyet të tjera është se ajo çfarë ne duam të ofrojmë është një hotel vërtet luksos për katërputroshët. Që ne po japim këtë intervistë bashku, sa është numri i qenëve që janë të akomoduar? Janë 15 qenë. Se cili për tyre ka dhomën personale. Sot i marvin dhe në fund e emisioni Gjurmës vërë të radit për mua që personajën kryesor dhe në rasin konkret juve, të pysim dhe për originën tuaj. Cilët janë prindrit, që është rituaj dhe që kontribuan dhe ata për Shqiprin, aty ku punuan dhe jetuar? Doha të them që është thjesht një koincidencë. Unë jam lindur dhe jam rritur në Saupë, në pozicionim ku është edhe spitali. Në pjesën e parkut liçenit, ose në pjesën e liçenit artificial, ose më sakt në brava liçenit that, është edhe pozicionimi i spitalit. Është thjesht koincidencë që unë jam nga këtej, për vetë faktin, edhe për vendodhjen e spitalit. Një ndihmës shumë të veçantë dhe një falënderim shumë të madh, unë jap për prindrit, për se cilin nga kolegët e mi, kemi pasur një ndihmës shumë të madhe, gjithashtu unë kam një falënderim shumë veçantë për bashkëshorten time edhe për dy fëmijët e mi. Sepse kemi pasur një mbështetje goxha të madhe, sepse nuk ishte e lehtë edhe për neve që të arrinim këtu ku jemi. Ishte shumë e vështirë ndërtimi, ishte shumë e vështirë edhe investimi për sa bën për këtë spital, gjithashtu edhe koha që i kemi marrë edhe prindërve edhe familjes tonë. Po, zoti Marvin, unë falenderoj sinqerisht për këtë intervistë edhe për emisionin Gjurmët dhe shpresoj që dhe në të ardhmen ju dhe kolegët tuaj të lini gjurmë në sektorin e mjekësisë veterinare. Shumë faleminderit zot Lorenz. Faleminderit. Qitë mirë. Vet Hospital Tirana. Përshëndetje. Patjetër.
Për shërbimin e dermatologjisë, nesër rreth orës 12 dhe në gjithë mas ditën, kemi doktor Marvini në spital. Ju mund të vini në kohën që dëshironi dhe të merë një takim e të. Pa tjetër. Në regull. Mirë se të vini atëre, një të mirat. Të ndëruar të rishkues të emisionit Gjurmët, ku i ka ardhur fundi emisionit tonë për ditën e sotme. Ju kujtojmë se folëm për iniciativën e një grupi profesionistësh të cilët ngritën spitalin veterinar Vet Hospital Tirana në zonën e liçenit artificial të kryeqytetit. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim në një mision tjetër.